Bashkia e Lezhës në vazhdim e nderimeve për personalitetet të shtuara që kanë dhënë kontribut në shoqërinë lezhiane, i ka akorduar titullin qytetar nderi profesor Hasan Hafizi, mjek pneumolog, i cili prej shumë vitesh është në shërbim të komunitetit në Lezhë, por edhe pranë spitalit ushtarak në Tiranë. Doktor Hasani, jo vetëm e meriton, por shkëndër vlerat e padiskutueshme të komunitetit lezhian. Më ka bërë përshtypje dhe e ka dalluar gjithmonë dhe që më ka bërë ne që si ta propozojmë për qenë qytetarë nderi i Lezhës është integriteti i lartë që profesor Hasani ka si personalitet pa mjekësin, si familje, në jetën shoqërore të Lezhës, si mjek, si shok, si mik, si dashamir, gjithçka. Është njeriu që përbashkon shumë vlera bashkë dhe gjitha bashkë bëjnë ato që ne jemi sot pikërisht për të ndërruar një ndër personalitetet djemë tonë, një ndër personalitetet më spikatore të jetës shoqërore të Lezhës. Falemnderit gjithë një herë për këtë pjesë madhe të jashtë dhe moshën e njemi tepër i mikluar në fjalët e bukura të kryetarit të bashkisë dhe miku tim pranës. Dhe në këtë rast ju përshëndes të gjithë dhe gjithashtu një falemnderim të madh Këshillit të Bashkiak për këtë titull dhe besim të lartë. Kështu që ky titull për pason gjithë jetën e një individi në ne. Se një tiri më bashkë e ti këtë akademik, profesor një adikë profesionale në të moment sa të të jetës. Mjekësia po e esë shumë. Gjithë një më të e për sofistikohet. Dhe problemi më dorë që ka prendimi që ta një ka kapë në Shqipërinë është shkutja e mrejkë e mjekut nga pacienti që është për teta. Këtë titull ndërje përshëndeten kolege mjek të njohur, që njohën nga afër profesor Hasan Hafizin. Ndoshta janë të pare që rrallë njerës. Ndoshta e ka trashëguar, ashtu si sot, i ka të trashëguar nga babai im. Por është një pasuri e madhe që t'i kesh ato. Dhe nëse unë sot jam në atë vënd, kur Hasani ishte djalë i, unë si Hasani, por kam shkollën, kam rrugën dhe kam durimin që e kam mësuar në Hasani. Ditët e fundit, Këshilli Bashkiak i Lezhës ka nderuar disa figura të shquara që nderojnë qytetin përmes punës dhe veprimtarive të tyre.